Pra duhet të kuptoj që nuk qënë ke shumë romantik. Nuk ishte ndonjë shumë venjetim. Jo, nuk jam. Ua, kjo po që ishte surprizë. Ndoshta pse jam romantik për çdo ditë dhe pastaj në përfesta thjesht nuk sforcohem, po që nuk di. Nuk është të sforcohem shumë për festat. Tani e kuptoj edhe statusin që kishe bër në kur jepje lajmin për pritjen e ëmbël, për pritjen e dy, ndërsa i thosha Editës që të falenderoj shumë që na do dhe na duron për ankesat e për kërkesat. Po të them drejtën, bjeta, ti po ashtu ki në shpi një personazh publik, dhe paka shumë e dinë si është jeta, edhe vetë je person publik. Fatmirësisht ose fatkeqësisht, Bella është 100% karakteri im, edhe o nuk njëna si karakteri letë, aq ma pak profesioni, orë të gjata në punë, profesioni publik, udhëtime pa fond, obligime shumë të mëdha, dhe me të vërtet, urimin dhe Editës ishte shumë i sinqert, sepse na duran ankesa dhe kërkesa 24 orë në ditë merët vetëm e neve dyve. Ajo realisht ndoshta edhe është shkëputur momentalisht nga obligimet e saj që i ka pas, sepse po duhet me u marrë me neve dyve. Duke fillu nga ushqimet të ndryshme, nga blerjet, nga përzgjedhjet, pastaj ne kemi Editën që le vendosë qka të veshim, si të dukemi, ku të shkojmë, si të rrim, qka të postojmë, ka punë. Po, pas ka shumë punë edhe po kuptoj që qënë edhe pak tradicional ti. Ka shumë punë. E dashke grua në shtëpit, kujdeset qatë hasht, qatë veshës ti, larje shplarje nën kuptohen pasaj të. Po të keqen, ja, kështu jam, po.